Че, семафорів гак? Kjo të kryesh është një prej utkryqe ma të rëndësishme në Prishtinë, pasi që shumë makina dhe shumë qytetar lidhen me pjesë të ndryshme të Prishtinës. Mirë po, një problem kryesor, një problem goxha i madh në këtë utkryq është ky semafor i cili përkëmsor hapet vetëm 10 sekonda, ndërsa për makina është 100 sekonda. Përveç asaj, kur semafori hapet për këmsor, hapet edhe kë semafori tjetër për makina, ku kthehen makinat për gëton, dhe më thonë këmsort, përveç që duhet presin 100 sekonda për të kaluar rrugën, duhet mu përpol edhe me makinat të cilat kthehen këtu në utkryq. Që semafori u hap, po njëtën ko, autobusi është u këthy. Tash, autobusi ose duhet me undalë në gjysë në zebra, ku kemësor duhet me shku anas edhe me kalu, ose me kalu edhe qytetarët me metë në mes të rrugës, me prit edhe 100 sekundat e tjerë për me kalu rrugën. Kjo është problemi për cilin po flasim. Një alternativ tjetër për qytetarët, për shkak të semaforit të plast, atje në fillim të rrugës, është me kalu rrugën qëtu, pasi që bëhet shumë kolon. Edhe këto na më thonë që e përdorë edhe nga një herë, kur jam shumë për ngutë me shkum punë edhe vënona dhe s'kam ko me e prit 100 sekonda semaforin, vazhdoj me e kalur rrugën, qëto. Për provojna, edhe pësë është e jashtë litëshme. Oke, dhe të me nga pak, po... Semafori ko ka dhe pak i presht se... Mirë po, kjo udhkryq nuk i ka vetëm këto probleme. Me kjo udhkryq po ballafaqohet me shumë probleme të tjera. Është komunikacioni në këtë rrugë. Jo vetëm për makina, po edhe për këmësor. Për shohën, kishëm dalë në anën tjetër me po, po duhet me pritë 72 sekonda. Kur hapet semafori atje, hapet edhe semafori këtu, ku autobusat e kanë shumë të shtirë me u këthy, edhe ndodhë kjo kolona, ku mundet me kalu vetëm 2-3 makina nga ona poshtë për të kyqër këtu në rrugë, ndërsa në onën tjetër, qytetarët duhet me e rizikujetin e vetë për me kalu këtë rrugë. Po presim Albiana dhe 53 sekonda me dojnë në onën tjetër të rrugës.